Në emër të Partisë Socialiste, nën kryetari i grupit parlamentar Toni Gogu ka kërkuar nisjen e hetimeve nga Prokuroria Speciale SPAK në adresë të deputetes së Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi mbi financimet ruse. Sipas këtij, veprimet e Kryemadhit cënojnë sigurinë kombëtare. Ne i bëjmë thirrje organeve ligjzbatuese të fillojnë urgjentisht hetimin mbi këto pagesa të dyshimta. Zonja Kryemadhi mund të heshtë, por jo prokuroria. Prokuroria nuk mund të heshtë, sepse është cënuar siguria kombëtare dhe gjithashtu Shqipëria është njollosur me aleatët për të cilët ne po mbrojmë demokracinë europiane në këtë betejë të madhe globale. Ligjvënësi socialist i drejtoi disa pyetje deputetes Monika Kryemadhi, sipas tij mbi financimet që ka përfituar nga kompanie ruse të lidhura me presidentin Vladimir Putin. Përse nuk e ka deklaruar këto pagesa, këto përfitime, këto llogari offshore? Çfarë lidhje ka zonja Kryemadhi me oligarkët rus, të cilët janë sponsor të Partisë së Putinit? E si mundet bashortja ish presidentit të Republikës të ketë llogari offshore? Si mundet të pranosh pagesa nga ata të cilët minojnë demokracinë në vendet europiane? Zonja Kryemadhi duhet u përgjigje qytetarëve dhe për lëvizjet e saj shtetit. Mediat kanë publikuar se lëvizjet e zonjës Kryemadhi në vitin 2017, kur janë bërë dhe këto pagesa, jashtetit, korespondojnë me lëvizjet në përllogari. Socialisti Gogu i bëri thirrje deputetes së Partisë së Lirisë të mos heshtë, por të sqaroj publikun mbi këto financime.